në kohë të trazuara që po jetojmë, si këto ditë të cilat realisht na kanë lëkundur atë sigurinë për jetën, ditë me diell të tilla dhe shëtitje në qytete dhe në ambiente të bukura siç ne kemi ardhur sot në qytetin e bukur të Beratit ose ndryshe në qytetin e 1+1 dritareve, na ndihmojnë për të ndjerë pak më mirë dhe për të harruar ato vështirësi dhe ato që nuk varen në fund të fundit nga dora jonë. Dielli është miku më i mirë i njerëzit, është antidepresivi më i mirë, po dhe ushqimi është një domosdoshmëri pa të cilën nuk jetojmë dot, po dhe tek e cila gjejmë dhe kënaqësi. Dhe kënaqësi të veçantë ku gjejmë? Tek ëmbëlsirat, po te ëmbëlsirat që gatuhen me atë ngrohtësinë familjare dhe me traditën, me përkushtimin e amvisave të cilat e ruajnë traditën me fanatizëm. Çfarë mendoni se do të gatuajmë sot në Berat? Keni ndonjë ide? Unë nuk do t'ju e zbuloj më njëherë, vetëm pas pak. Si jeni? Zoti Remon, si kaloni? Mirë, faleminderit. Me shëndet, me punë, se kështu flasim. Shëndetje para punë e dyta. Tani që erdhi pranvera, patjetër mirë. Çdo gjë mirë. Për të gjithë ata që na ndjekin, ku jemi këtu? Jemi në qytetin e Beratit, 2400 vjeçar, dhe në qendër kryesore që është Kalaja e Beratit. Mirë se na erdhët. Mirë se ju gjetë. Mirë se erdhët. Si e kemi nisur këtë biznes? Ne jemi në restorantin tuaj këtu. Sigurisht. Ne jemi një nga familjet më të vjetra në qytetin e Beratit. Me mbiemrin? Me mbiemrin Nova. Nova. Sigurisht, edhe trashëgimia ku jemi vendosur këtu, që ndodhemi, është një pronë shumë e vjetër që varion që nga stërgjyshi im. Sa bukur, dhe jeni të pozicionuar vjetër, për Balkalas. Për Balkalas, atje ku është dhe kisha evangjelisër që është edhe pema e Selvis që duket atje, pak më në të djatë është edhe shtëpia e familjes tonë, origjinës tonë Nova. Duke u përshtatur Kalaz Beratit, pjesës turistike, e u ideua për një bar, restorant dhe më vonë që duhet edhe hotel. Ju vizitojnë më shumë të huaja apo shqiptar? Tani që jemi në sezon e pranverës deri në vjeshtë, do të thënë çdo gjë prenotohet edhe është vetëm për tuaj. Çfarë pëlqejnë më shumë të huajt nga menuja tradicionale? Edhe pjesën e mishit, dhe më mbrapa në fund pasaj që mbyllet qoftë me një ëmbëlsirë tradicionale, që këto do t'i shikojmë pak më vonë. Grupet janë të ndryshme, duke filluar që nga kroqerat që janë korrojnë qoftë në qytetin e Vlorës apo të Durrësit, që janë dy pikat më të afërta me qytetin tonë, dhe një nga ëmbëlsirat, domethënë që preferohet shumë mirë, domethënë është edhe kabunia e qytetit tonë. Ti që kuptuat, miqtë mi, kemi për të bërë sot kabunin. Është një ëmbëlsirë shumë e veçantë e vendit tonë, është shumë tradicionale, nuk është vetëm në Berat, është edhe në zonat të tjera. Unë mbaj mend që dhe gjyshja ime gatuan të kabunin, po ka një ndarje të njerëzve të pjesa e kabunin, sepse disa nuk e pranojnë kollaj gatimin e orizit në formë të ëmbël. Ndërsa disa e gatuajnë me qaf dashi. Jam shumë kurioze të shikoj tani të shkoj te bashkëshortja jo që po më pret. Urdroni. Dhe të shikoj se si juve këtu në zonën e Beratit e gatuani. Bashkëshortja ime, Bruna Nova. Bruna, gëzohem. Vetje nga Berati, po, Bruna? Po, nga Berati. Okej, okay, shumë mirë. Atëre, jeni i lirë. Unë dhe vazhdoj me Brunën, se e di që keni shumë punë. Ne tani jemi gati që t'i futemi gatimit edhe recetës me detajet të kabunis, si kushdo që dëshiron ta përvecoj dhe ta ketë këtë recetë, dhe pa dyshim që këto janë asete për të gjithë shqiptarët, qoftë edhe thjesht i dini, t'i keni në arsenalin tuaj të kuzhinës, merrni një laps dhe letër. Unë po vi më njëherë te ju, atëre shikojmë njëherë përbërësit. Bruna, unë jam shumë e gëzuar që ne do bëjmë kabunin, sepse kabunia me sa di unë ka disa mënyra po, që bëhet. Po, ka disa mënyra, por unë preferoj më shumë të bëj traditën e Beratit.
dhe këtë e kam të trashëguar nga gjyshja. Gjyshjet e kam mësuar këtë? Po, gjyshja. Dhe fati. Po, dhe të them të vërtetën, unë kam provuar dekabunit të tjera, por atë shijen e gjyshjes nuk e kam gjetur kur. Ashtu. Tani mundohem. Ja rinë vetë, mendon që mendoj se ja kam arritur. Cili mendon ti që ka qenë sekreti i gjyshes, si është vështirë të arrijet? Sepse gjyshja ime nuk karamelizon të sheqer kur e bën të orizin. Ndërsa të tjerë e karamelizon? Po, karamelizojnë sheqerin. Cila është procedura normalisht për kabunin që ndjek? Procedura është kjo, du më thënë, skuqim orizin me gjallë. Unë orizin e pashë ishte parboiled, ishte orizi i verdhë. Po, orizi i verdhë. E skuqim më parë me vaj ulliri dhe gjallë. Nuk e shplan, ëh? Nuk e shplan orizin e ulë. Jo, e skuq direkt në tigan, me vaj ulliri dhe gjallë. Me gjallë dhe me masat si për pilafin. Okej. Okay. I hedh ujin domethënë si për pilaf. Si për pilafin. Dhe kur të jetë gati orizi që të ketë zier, e zbrazim në një tav ose tas që të ftohet ose të vaket. Të jetë pak i vakët. Të jetë pak i vakët. Jo fare i ftohtë, asfare i nxehtë. Jo, asfare i nxehtë. Këtu e kemi të vakët në normalisht orizin. Shumë bukur. Dhe tani fillon procedura e përgatitjes së kabunis. E cila me sa duket të shumë e thjeshtë sepse neve vetëm përzijmë përbërësit. Përzijmë përbërësit. Duhet të kemi rrush të zi, sheqer të kuq, kanell dhe rrush të bardhë. Ta shohim përgatitjen. Po, dhe fillojmë. Hedhim orizin. Faktikisht përdorimi i kanellës e bën dhe edhe të shëndetshme bashkë me rrushin e thatë të zive të bardhë. Sheqerin e kuq. Sheqerin e kuq besoj se nuk e ka përdor gjyshja. Jo. E ke përdor ti. Për ta bërë pak më të shëndetshme. Më të shëndetshme. Shumë mirë. Mirë, këtë modifikime lejohen. Me sa kuptoj, do i hedhësh shtresa-shtresa? Po, shtresa-shtresa. Që të përzien më mirë. Në çfarë rastesh është përdorur kabunia, Bruna? Por në raste gëzimesh, për ditë lindje, për festa fetare, në këto raste. Është pak e çuditshme kombinimi i orizit me sheqerin, por në fakt nuk na duket të çuditshme te syltjashi për shembull, ndërsa këtu disa njerëz e kanë më të vështirë ta pranojnë si ëmbëlsirë. Sot do ta provoj me shumë qef, sepse kam shumë kohë pa e provuar. Edhe ndoshta edhe që në vegjilin time dhe do kujtoj sot gjyshen. Shpresoj që të pëlqej. Po, të gjitha të mira ti ka, me thënë të drejtën. Nuk ka pse mos të na pëlqej. Edhe gjithë kjo kanell, e di sa mirë bën? Ka dhe ca veti antivirale, antibakteriale, antidiabetike. Dhe merr një ngjyrë shumë të bukur. Të huaj të pëlqejnë këtë recetë? Po, shumë. E shohin si një recetë ndryshe, domethënë po, që se kanë provuar në vend tjetër? Po, e pëlqejnë shumë. Sidomos aziatikët. Nuk e di, ndoshta pëlqejnë orizin. Okej, pra procedura është thjesht. Po, e njëjtë. Pak oriz, thjesht. Pak nga të gjithë përbërësit me disa radhë, në mënyrë që të përzihet më mirë. Do ta përzihesh në fund fare të gjithën apo do ta lësh kështu? Jo, do pushoj pak. Duhet ta lëm të pushoj pak. Dhe pasaj e përzijim, dhe e servirim në pjatë. Shumë mirë, kaq është dhe me thënë. Kaq. Kjo është receta janë sot që dhe ishte gjëna që mos ta mësonim dhe mos ta përvetësonim të gjithë. Një recet nga Berati, po një recet që jam e sigur që bëhet edhe në shumë zonat të tjera të Shqipërisë, por ne marrëm recetën e gjyshes të nësik shte emrin gjyshe jetë? Sila. Sila. Po. Sila në shef në basë nga lartë edhe në jep bekimin e saj me një recet mbëlsirash për të pasur sa më shumë ditë gëzimi, për të pasur sa më shumë arsye për të bërë ëmbëlsira, se ka të vështira kështu të trazuar apo jetojmë. Kështu që na duhet pak ëmbëlsim në jetën tonë. Mirë, ne do ta lëmë të pushojë.
Tani kjo është gati për të përzierë? Po. Okay. Tani është gati për të servirë. Do t'a hedhësh në forma? Po, do t'a hedhë në forma. Shumë mirë. Do t'a dekorojmë pak dhe do t'a shërbejmë. Okay, atëherë unë të presa ti të veranda. U bë! U bë. A, pas ke përde me kupa, me formë, do me thënë, edhe zbukuruar këshu me këto përmerushin e thatë. Ara nuk i ja, hedhim, ja, ja. Shumë mirë, tani ta përdojmë. Ajo receta tradicionale i gjyshes ishte nuk pa ara. Okej, okay. Jo, ne do ta respektojmë atë se zbon. Nga pamja duket shumë mirë, edhe më pëlqen edhe eleganca e paraqitjes. Bruna. Mirë se ju gjeta. Mirë se na erdhe. Ka shumë kanel duket, kanela, tani ta përvem si është dhe në shirë. Në shumë mirë. Edhe më përqen që ato kokrizat e sheqerit ndjen, kristalet e sheqerit po, si të kërcet, nështë si krokante. Po, në qoftë se orizi do të ishte më nxehtë, ajo do të shkrinte dhe nuk do kishte këtë bukuri. Ashtu, ha? Po. Këtu është sekreti, këtu është sekreti. Thonë, pamjes. Shumë faleminderit, të lumshin duart dhe ju uroj shëndet mbi të gjitha. Gjithashtu. Se ditët e sotme s'kemi garanci për asnjë gjë. Për asnjë. Edhe Zoti e bëft mbar për të gjithë. Faleminderit shumë që na pritët. Ju faleminderit. Faleminderit. Edhe miropafshim të gjithë teleshikuesve, edhe shpresoj që të keni shënuar me kujdes receten e kabunis, se ishte vërtet shumë e thjeshtë, po realisht është dhe shumë e shijshme. Miropafshim.